pas përfitimet nga instalimi i energjisë solare në Kosovë. Drejtimi i gjelbër është më shumë se thjesht një trend. Ky tranzicion energjetik, mjedisor dhe ekonomik shumë shpejt po kthehet në realitet në mbar botën dhe në Ballkan. Ka shumë përfitime nga energjia e gjelbër. Panelet solare prodhojnë energji elektrike falas. Investimi në energjinë solare i ul faturat tuaja të energjisë elektrike dhe ju mbron nga rritjet e padëshiruara të çmimeve. Sistemi juaj solar me jetëgjatësi 25 vjeçare ju sjell mijëra euro kursime. Me klimën dhe pozitën e favorshme gjeografike të vendit, panelet solare mund të sigurojnë kosovarëve energji elektrike të pastër dhe të qëndrueshme, pra më shumë energji të prodhuar në vend, si dhe më pak varësi nga importet me çmime të paparashikueshme. Industria e gjelbër vazhdon të rritet dhe të shtojë vende të reja pune. Në Kosovë operojnë rreth 20 zhvillues të sistemeve solare, si dhe një fabrik për prodhimin e paneleve fotovoltaike. Duke instaluar sisteme solare, ju ndihmoni që bizneset lokale të rriten dhe të krijojnë vende pune. Energjia solare është energji e pastër nga burimi i pashtershëm diellor. Duke instaluar panele solare, ju ulni emetimet tuaja të karbonit dhe ndihmoni tranzicionin e drejtë të energjisë për një të ardhme të qëndrueshme në Kosovë. Bizneset i kuptojnë përfitimet ekonomike dhe sociale që vinë si rezultat i instalimit të energjisë solare. Kompanitë po zgjedhin energjinë solare që të jenë më konkurruese në çmim në tregjet vendore dhe ndërkombëtare, si dhe që të krijojnë besim mjedisor te klientët e tyre. Investoni tani në energjinë solare dhe filloni të kurseni. Ktheu ka dielli.